Pranverë e përgjakur. Pranverë e përgjakur na ishte. Pyet e gjelbëruara të zgjuara qëndronin, me dhunë zogjt pyeve u shpërndan. Bashkë me zërat e fëmijëve të nemur nga fërfëllizat e barotit, larguar ishin në mbretërinë e luleve. Në mbretëri të luleve hyra, me erësa më spërgatën, miqësisht në mesin e tyre me bekuan, me artë pamor të luleve me fisnikruan, u bëra pjesë e ndjenjes së tyre. Mes shkuresh, pasionet e krishpëruara në mbetën, kuror tërbimi mes heshtjet në kryua. Zjarri i dhëmbjes dërvete u ka, të qetë në gjithë naj duhet të arini. Mes qëtëprimeve në agjini u rëqetën, në shpirt e fërgloj. Në shpirt pasioni e fërgëlloj, sytë të zelonja i qitën. Qielli me yje u përmbush, me vetën e qast lotët i përpiu, mes luleve me besë u përbetu. Trëndafilja ime, i dashur, lërma trëndafilen, cëptoja heshtjen, largoje mi buz petalet tua të flakëruara. Buzët e mia me afsh kërkojnë ti mbështes, ti jetësime, i jep kuptim e shpresë. Aurora. Në dritaren e aurorës së hapur, urkalimin e dashurisë e prisja, me besim, qetësinë, ma rikthej. Lulët me erëra në horizont më shkëlqejnë, dhe bukurinë e kësaj bote imagjinare zdrisin. Zilka e jote. Zilka jote lule më fascinon, me zë të ëmbël kur tingëllon, bukurinë dhe ndjenjën masion, me dorim afshi përpihem, për gjithmonë të kem. Vazgureve të dhemjes, se saj, stuhishëm jem shehur, i qetë në kopsht lulesh qëndroj. As kënd të shkëpus nuk e lejoj. Lulja, vandilin e vetë e pret.